Një mega infrastrukturë e re është afër të transformojë tregtinë europiane. Bëhet fjalë për tunelin Fehmarn Belt, një vepër inxhinierike e jashtëzakonshme që do të lidhë Danimarkën me Gjermaninë, duke transportuar mallra dhe pasagjerë. Ky projekt do të ketë një gjatësi prej 18 kilometrash. Sipas drejtuesve të projektit, në këtë tunel nuk do të kalojnë vetëm automjetet, por edhe 2 linja kurrëdhore të elektrifikuara. Ndryshe nga Eurotuneli, i njohur që lidh Francën me Anglinë, ky tunel nuk do të gërmohet në tokë të fortë, por do të përdoren pjesë të mëdha betoni të para përgatitura, të cilat pasi vendosen në një hendek të gërmuar në fund të detit, do të lidhen mes tyre dhe më pas do të mbulohen. Këto pjesë betoni tashmë dolën nga fabrika daneze e Rodvyhan këtë vit, duke përfunduar kështu pjesën e parë të projektit ambicioz që parashikohet të përfundojë në vitin 2029. Çdo seksion i tunelit ka një gjatësi prej rreth 217 metrash, gjerësi 42 metra dhe thellësi 9 metra, duke peshuar rreth 73.000 tonë. Kur të hapet, ky tunel do të zvogëlojë kohën e udhëtimit midis Danimarkës dhe Gjermanisë nga 45 minuta me tragjet në 10 minuta me makinë dhe vetëm 7 minuta me tren. Sipas parashikimeve, udhëtimi nga Hamburgu në Kopenhagen, që aktualisht zgjat 5 orë, do të reduktohet në gjysmën e kohës. Tuneli Fehmarn Belt pritet të sjellë një rritje të turizmit në Danimarkë dhe rajonin skandinav, duke krijuar mundësi punësimi dhe përmirësuar ekonominë e disa zonave që janë më të zhvilluara se sa kryeqyteti Kopenhagen.